Këshilltari Kurtit i jashtëm Hysamedin Ferev në lidhje me kritikat e opozitës në drejtim të qeverisë për dialog tha se vetëm po lomotitin. A kanë bazë kritikat e opozitës? Si shihni jo opozitën në këtë çështje? Pore me lënë të them që edhe citimi i zotit Feraj është i tërpshëm, për shkak që ai është një nga lomotitësit më toksik që ka gjithë kombi shqiptar. Ai është një person që në Albin Kurti ka deleguar me përgjithësi të veçanta për denigrimin e kundërshtarëve politik me fjalat më të rënda të mundshme, duke i quajtur njerëzit proser, shizofren dhe çka jo tjetër negative. Prandaj për të sigurisht që opozita lomotit, sigurisht që për të opozita nuk jep kurfar kontributi, ne sigurisht mund të pajtohemi që opozita nuk është duke e bërë më të mirën, për shkak që ka shumë mundësi me kritiku zotin Kurti. Madje unë besoj që problemi kryesor i opozitës është pasiviteti i tyre, është inercioni, është pafuqia për të ndërtuar agjenda që kritikojnë qeverinë, që arrisin vigjilencën opozitare, karshi ketë qeverisës, karshi ketë terët informativ se përket dialogut. Nuk ka opozitë që aktivisht ja përmendën këtë punësimet familjare, nepotizmin që është duke lëzu se në asë një qeveri tjetër, ishtë më larë këse sot në kundërshtit plot me rekomandimet e ambasadës britanike, që janë në famnyren bikëqërës për implementimin e regullt kushteve duhura adekuate për punësimin në borde publike, Vjosa Osmani e ka punësuar, e ka bërë drejtoresh të zakën e saj, kundërshtim me çdo standard. Prandaj unë këtu besoj që opozita nuk duhet hesht, po duhet jetë shumë e zeshme, shumë aktive, normalisht s'po kërkojmë të jetë e dhënshme, sikur ka qenë vetëvendosja në qeveritë e kaluara, sepse nëse unë do të bëja një dallim me qeveritë e kaluara është që derisa qeverisja është duke vazhduar dhe tash, sikur qeveritë e kaluara ka ndryshuar opozitarizmin në Kosovë, sepse nga një opozitarizëm i dhënshëm, tash kemi një opozitarizëm shumë konstruktiv, i cili vetëm me raste caktuara e mban përgjegjës pushtetin për këtë këto dëmë që është duke ja bërë vendit.